الحمد لله رب العالمين له النعمة وله الفضل وله الثناء صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أما بعد comme d'habitude mes frères mes sœurs je rappelle moi-même de formuler une bonne intention. Vous formulez l'intention d'apprendre pour gagner de récompenses. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Lavdërohet e takojnë Allahu Gjellë Shanuhu, kurse salavatet dhe përshëndet të përzemërta qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin a.s. mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ja u rikujtoj me shëndrun këtë vetëm për Allahun Teala, duke kërkuar shpërbimin e Allahut. Dhe ja u rikujtoj me ndjek rrugën e devëshmërisë, do me thonë mi kry krejt obligimet që na ka obliguar Allahu Teala dhe mu largun nga çdo haram, qoftë i vogël apo i madh, dhe nëse bim në një haram, ja u rikujtoj që duhet mu pendu me një pendim të sinqert. Allahu Subhanahu wa Ta'ala qal, Allahu Subhanahu wa Ta'ala adi, inna fi khalqi s-samawati wal ard, wa ikhtilafi l-lejli wa n-nahar, c'est-à-dire, il y a bien dans la création des cieux et de la terre, dans l'alternance de la nuit et du jour, des signes pour ceux qui sont dotés de raison. Ce verset nous pousse à réfléchir et nous pousse à méditer au sujet de ce monde. Allahu Teala thot në Kur'anin Kerim në surën Ali Imran që ka kuptimin në krijimin e tokës, në krijimin e qeve dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, ka argument për ata që kanë arsye. Do të thonë kia jet na bën të ditur, na bën që na duhet me meditu rreth krijesës de Allah Ta'ala. Celui qui observe bien les créatures de Dieu, en méditant et en réfléchissant, déduira, grâce à la raison, à sa raison, déduira l'existence de Dieu Subhanahu wa Ta'ala. Ainsi déduira l'unicité de Dieu et confirme que Dieu il est tout puissant. Simplement, quand on observe ce monde et le changement de ce monde, on déduit qu'il y a un créateur de ce monde. Thot Oxha, ai që i vëzhgon mirë krijesat e Zotit, duke medituar dhe menduar, fal arsyes së tij, mund të konkludoje ekzistencën e Zotit, mund të konkludoje edhe njohshmërinë e Allahut Teala, që Zoti është një, nuk janë dy, tre Zot, apo është vetëm një Zot, dhe mund të konfirmoje plot fuqishmërisë e Allahu Teala dhe vullnetit të tij, që i ka si cilësi të tij. Allahu Subhanahu wa Ta'ala a di, allazina yazkurun Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina azaban nar. Ce verset, nous comprenons de ce verset, cela évoque Dieu lorsqu'ils sont debout, ils sont assis ou couchés sur leur flanc, ils méditent au sujet de la création des cieux et de la terre en disant, Seigneur, tu n'as pas créé tout cela absurdement, tu es exempt d'imperfection. Alors préserve-nous du châtiment de l'enfer. Ce verset te pousse à méditer. Quand tu regardes ce monde, ça te fait comprendre qu'il y a un créateur de ce monde. Allahu Teala thot në një ajet Kuranit që ka kuptimin, këta e përmendin Zotin kur janë në këmbë, kur janë ulur, kur janë shtrirë anësh. Ata meditojnë për krijimin e qeve dhe të tokës, duke thonë, o Zoti ynë, ti nuk i ke krijuar këto, këtë,
lartësuash qofsh nga çdo emet, prandaj na ruaj nga dënimi i ferrit. Do të thonë nga dënimi i xhehenimit. Ky ajet na bën të ditur se njeriu mediton rreth krijimit të Allahut Teala dhe të gjitha krijesat janë një argument që Allahu Teala ekziston. Le messager de Allah alayhi salatu wassalam a dit: Wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. En parlant de ce verset que je viens réciter, le messager de Allah a dit ce qui signifie: malheur à celui qui récite ce verset et ne médite pas dessus. C'est-à-dire, c'est important, quand tu réfléchis et tu médites au sujet de ce monde, tu comprends que Allah existe et il ne ressemble pas à ce monde. Thot Hoxha, se pejgamberi alayhi salam lidhje me ajetin që kemi përmendur më sipër, ka thonë që ka kuptimin, mirë ai që e lexon këtë ajet dhe nuk mediton për të. Do të thonë nuk mediton rreth, do të thonë ajetit që është se kush e kemi cekur më herët. Sepse prapo thojmë se çdo në çdo krijim, çka e shihni në rrethin e juaj, ka argument që Zoti ekziston. Les savants de Ahl Sunna ont dit qu'il est un devoir pour toute personne responsable d'avoir dans le cœur une preuve globale, une preuve rationnelle globale de l'existence de Dieu. C'est une obligation pour chaque personne responsable d'avoir dans son cœur une preuve globale de l'existence de Dieu subhanahu wa ta'ala. Po thot Hoxha se dietar të ehli sunetit wal jamaa, do të thon dietar të musliman, të cilën e janë tu e ndjek rrugën e pejgamberit alayhi salatu wa salam, kanë thonë se është detyrë për çdo musliman përgjegjës, do të thon mukallaf, që ta dijë në zemrën të tij një dëshmi e përgjithshme të ekzistencës së Allahut Teala. Chacun de nous sait au fond de lui-même qu'à un moment donné dans le passé n'existe pas. Et puis il a existé. Qu'il a donc été créé? Qu'il a donc créé? Chacun de nous, il réfléchit. 30 ans en arrière, 50 ans en arrière, j'existais pas. Et puis j'existe maintenant. Qui m'a créé? C'est pas mon père qui m'a créé, ni ma mère qui m'a créé. Ça me pousse à croire qu'il y a un créateur qui m'a créé. Se cili prej nesh e din se në një moment në të kaluarën nuk ka ekzistuar dhe pastaj ka ekzistuar, pra ai është krijuar. Do të thonë kush na ka krijuar? Nuk na ka krijuar as baba, as nona, por na ka krijuar Allahu Teala, i cili ai nuk është i krijuar dhe i ka cilësi të përsosura. J'existe pas et j'ai besoin nécessairement qui m'a fait exister après que je n'existais pas? Qui m'a fait exister? Quand tu réfléchis, ça te donne une conclusion de l'existence de ton créateur. Për thëtë Hoxha se nuk kemi ekzistuar na dhe kemi nevoj për atë i cili na ka bon që të ekzistojmë, dhe me thonë që na ka sjell në ekzistencë, dhe kush është ai i cili na sjell në ekzistencë, është Allahu Teala, dhe në këtë kemi argument, do me thonë se Zoti ekziston dhe se Zoti është një, se Zoti është i plot fuqishëm dhe se Zoti e ka vullnetin si cilësi. La raison saine juge que l'existence d'une chose après son inexistence nécessite un être qui l'a fait exister. Et l'être qui donne l'existence, c'est Dieu Tabaraka wa Ta'ala. Quelqu'un n'existait pas, puis il a été existé. Il a besoin de quelqu'un qui l'a fait exister. Il ne peut pas être existé tout seul comme ça. Arsua e shëndosh, gjykon se ekzistenca e një senit, e një gjë, pas mos ekzistencës së ti, ka nevoj për një qenje që e bëri atë të ekzistoje. Dhe qenja që jep ekzistencën, dhe më thonë që sjell mos ekzistencën në diçka që nuk ankon në prej ashtë i që në ekzistencë, gjerat është Allahu Teala. Ce monde change d'un état à un autre. Tantôt
le vent souffle, tantôt il ne souffle pas, tantôt il est chaud, tantôt il est froid. Ce monde change d'un état à l'autre. Kjo botë ndryshon nga një gjendje në tjetrën. Ndonjëherë era fryn, ndonjëherë jo, ndonjëherë është nxehet dhe ndonjëherë është ftohtë. Une plante pousse, une autre se fan. Le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. À la mi-journée, le soleil est blanc. À la fin de la journée, le soleil est jaune. Tous ces changements indiquent que ces choses sont entrées en existence et qu'elles sont créées. Et qu'il y a un être qui les change, un être qui les fait évoluer. Një bim rritët, një tjetër thohët, djeli lind në lindje dhe përëndon në përëndim, në mesdite djeli është i bardhë dhe në fund të ditës është i verdhë, pra të gjitha këto ndryshime tregojnë që këto gjera kanë ardhur në eksistencë dhe janë të krijuara, dhe se ekziston një qenje, dhe thënë Allahu Teala, që i ndryshon këto, një qenje që i bën ato të evoluojnë. Or, toutes ces choses-là, le soleil, la lune, les vents, le froid, le chaud, sous mouvement, sous mobilité, toutes ces parties de ce monde existe avant que ne pas exister. Ce monde est donc lui-même créé, entré en existence. Il a besoin de qui l'a créé et il s'agit de Dieu Ta'ala. Vous voyez, ça c'est une preuve général. On n'est pas encore entré en détail. Et c'est un devoir. Tous les savants islamiques, ils ont dit, pour chaque mukallaf, doit savoir ce preuve rationnelle qui est générale. Moi, je n'existais pas et j'existe maintenant. J'ai besoin de quelqu'un qui m'a créé. Ce n'est pas mon père qui m'a créé, ni ma mère. Mon Dieu m'a créé, mon Dieu existe. Ça, c'est une preuve générale. Et ce monde change d'un cas à l'autre. Une fois mobilité, immobilité, mouvement, froid, du vent, le soleil change, la lune change. Qui fait changer tout ça? Qui fait évoluer tout ça? Qui domine tout ça? Le créateur de ce monde. Ça, c'est une preuve générale que chaque musulman mukallaf doit savoir ça. Pototuja, c'est que tout gira, c'est que tout si era, si ftofte, si nzehte, si ndryshimi, si palevishmëria, si levishmëria, dhe me thonë, të gjitha ato cilësitë që kemi cekur të krijesave janë pjesë të kësaj bote. Kështu që kjo botë është e krijuar, masi këto janë pjesë e botës dhe këto janë krijuar, atëherë domosdoshmërisht edhe bota është e krijuar. Dhe pastaj thotë që këto kanë ardhur në ekzistencë. Kur thumi diçka është e krijuar, çka do të thonë e krijuar do të thonë ka një në ekzistencë. Do të thonë Zoti nga asgjë hiçi i ka sill në ekzistencë. Do të thonë kjo është i krijuar, do të thonë ne jemi krijes sepse e kemi një fillim në ekzistencën tonë. Një ditë nuk kemi pas ekzistuar, po një ditë Zoti na ka bën që të ekzistojmë. Do të thonë për këtë arsye na quhemi krijesa. Kurse krijuesi Allahu Teala ai nuk ka fillim, nuk ka pas nevojë, nuk ka nevojë për asgjë dhe nuk e ka krijuar dikush. Kurse ne, që thotë Hoxha, kemi nevojë, masi e kemi një fillim, dhe kemi një në ekzistencë. Do me thonë e kemi nevoj për atë i cili në ka siel në eksistencë. Dhe kush në ka siel në eksistencë, në ka siel Allahu Teala, ai i cili nuk ka nevoj për asken. Do me thonë edhe kjo është një dëshmi që se cili musliman qoftë që është i përgjithshëm, do me thonë është mukellef, është i shëndosh psikologjikisht, dhe ka hinë në moshën madhore, është në pubertet, duhet pa tjetër ta dije në zemrën e ti, duhet ta njohë e këtë, dhe me thonë, dëshmi i përgjithshëm në ekzistimin e Allahu Teala, pa me hi në detaje. Si un athée, quelqu'un ne croit pas en Dieu, ne croit pas en l'existence de Dieu, disait, nous ne voyons pas Dieu, donc comment pourrions-nous croire en son existence? On lui dit, et écoutez bien comment on répond à celui-là. Anë të thonë se nëse një ateist, ateisti vjen ai i cili e mohon ekzistimin e Allahut, do të thonë nuk i beson Allahut Teala, nuk i beson Zotit. Nëse një ateist na thotë
ne nuk e shohim Zotin, se do duhet me na ngushtu me disa pyetje, nëse vjen rasti se ta bëjnë një pyetje të tillë, dhe thonë, ne nuk e shohim Zotin, atëherë si mund të besojmë në ekzistencën e tij? Atëherë Hoxha tash ka më dhënë përgjigjen e dietarëve dhe tha, ngoni shumë me vëmendje, ngoni përgjigjen dhe mësoni, por nëse ju vjen rasti që ju pyetë dikush me këtë pyetje, e dini çish më përgjigj. On lui dit, si tu le vois pas, les manifestations de son acte, elles sont très nombreuses. L'existence de ce monde et des créatures qu'il contient est une preuve de l'existence de Dieu. Ce monde, c'est des traces de sa puissance. Thot, do me thonë, që i thume ateistit? I thume ateistit nëse nuk e shë atë, do me thonë, nëse nuk e shë Allahun Teala dhe nuk e shë ateisti, manifestimet e veprës së tij janë të shumta. Domthonë kjo janë më thonë, çon ekzistenca e kësaj bote dhe krijesave në të është dëshmi që ekziston Allahu Teala. On lui dit un écrit nécessairement quelqu'un qui l'a écrit. Une construction a nécessairement quelqu'un qui l'a construite. De même ce monde a nécessairement un créateur qui l'a créé, qui l'a fait exister. Tu trouves une lettre, tu n'as pas vu qui l'a écrit, mais la lettre prouve l'existence de cet écrivain. Tu vois un livre, tu sais pas, t'as pas vu l'auteur de ce livre, mais tu crois à l'existence de cet auteur. Parce que le livre, c'est les traces de cet auteur. Tu vois une application informatique, tu dis c'est bien fait, c'est mal fait, mais il y a un programmeur que tu l'as pas vu, il a fait cette application. Alors ce monde et c'est une trace de la puissance de Dieu. Prouve l'existence de son créateur. Totoja se i vazhdojmë edhe i thumë atin ateistit, një shkrim domosdoshmërisht e ka dikë që e ka shkruar. Një ndërtim ka detyrimisht dika që e ka ndërtuar, po kështu kjo botë ka detyrimisht një krijus i cili krijoi atë dhe i cili e solli në ekzistencë. Dhe tha se kjo do të thonë an argumenti në të cilën na ja treguam ateistit. Plus asaj, tha Hoxha se nëse e shef një letër, edhe në letër është shkruar me disa vargje, atëherë dimi se domosdoshmërisht është një shkrimtar mas kësaj, do të thonë mbrapa këtij shkrimit. Nuk thumi se shkrimi vet ka ardhur, plus asaj, nëse e sheheni një libër, nëpër rafte si i kemi këto nëpër xhamia, e dimi se është një autor mbrapa këtij librave. Ani se nuk e njohemi, po e dimi se dikush e ka shkruar këtë libër dhe tha se nëse e keni aplikacione, se në tash plot aplikacione kemi plot lojna nëpër Natela, ato lojnot edhe ato aplikacione që kemi nëpër Natela, e dimi se është dikush i cili ka mësuar mirë ato teknologjinë e aplikacionave dhe që e ka realizu këtë aplikacion dhe që na e përdormi. Ani se kemi po kurt, po e dimi se ekziston një njeri i cili e ka fabriku këtë aplikacion. E njëjta, e dimi se kjo botë domosdoshmërisht e ka një krijus, ani se na nuk e shohemi, mbasi çdo tham ndërtim e ka ndërtim e ka atë i cili e ka ndërtuar, çdo shkrim e ka shkrimtonin e tij, edhe kjo botë e ka krijuesin e tij, e krijuesi i tij është Allahu Teala. On lui dit si tu le vois pas, c'est-à-dire pas qu'il n'existe pas. On lui dit toi tu crois à l'existence de beaucoup de choses que tu le vois pas. On lui dit on voit pas, tu vois pas ta propre raison. Mais tu crois que tu as la raison. Tu ne vois pas ta douleur. Des fois, tu as la douleur, mais tu ne vois pas la douleur. Mais tu crois que la douleur existe. Des fois, tu entres chez toi, tu dis ça sent bon. Tu n'as pas vu l'odeur, mais tu crois à l'existence de l'odeur. Alors, il y a des moyens pour savoir l'existence d'un être. Des fois, on utilise la vue. Des fois, on utilise le oui. Des fois, on utilise la raison pour savoir. Ce monde prouve l'existence de son créateur. C'est impossible rationnel que ce monde existe sans créateur. Comme toi, tu ne crois pas qu'un bâtiment
existe sans constructeur, sans constructeur. Tu n'acceptes pas. Il y a un constructeur qui a construit ce bâtiment. Le monde est plus compliqué que cet immeuble, plus compliqué que cette table. Il y a un créateur qui s'appelle Dieu, Allah, il a créé ce monde. Thotë u gjësa i përket faktit që ti nuk e shetë, dhe më thonë ateisti ti thonë me ashtu, dhe më thonë i duritu me ashtu, sa i përket faktit që ti nuk e shetë Allahun te Ala, kjo nuk është dëshmi që Zoti nuk ekziston. Pse? Thotë shiko numrin e gjërave në ekzistencën e të cilave ti nuk i shetë. Dhe i dha do shimbull, për shimbull, arsion tonde, te tashme thonë dikush je budolla, e pranon ju. Thot ju jam i me të shumë, pse se kam arsion, po e thungu, ku është arsion e jute? Nuk e din, dhe me thonë ti nuk e shef. E din, dhe me thonë ku është arsion, po nuk e shef. Plus asoj, thot, shpirtin të andë, me thonë dikush a ki shpirt, thot po, po ku është, a ki po shpirtin të andë, se kam po, po a ki shpirtin, dhe me thonë nuk është argument që nuk e kam po diçka, se nuk ekziston. Apo dhimbja jute, me po me të amshu dikush në boks, e thu, apo më dhemë, dhe apo janis me qojtë. E ai thot ju s'po dhem, te i thu po më dhem, po ai mund me drejtu me thon po nuk jam tu e po dhimbjen tone. Po ani se nuk jam tu e po. Po ajo ekziston. Apo tha edhe gëzimin tan, nëse i gëzuar, gëzimi nuk e shef. Po e ndin me zemër. Edhe tha, nëse hin banis edhe nusja apo burri nusës e ka marrë një haje të bukur dhe ka shije të mirë, domethënë edhe era të bukura. Dhe nëse hin në dhomë e nin, do të thonë në kuzhinë, e nin erën e mirë. Po erën, e thot era po ekziston apo? Era e mirë, apo parfumin shkaj në dhomë. Po a e shef? Erën nuk e shef. Sepse mënyrat të njohjes janë lloj-llojshme. Nuk është vetëm me po, vesh po, të po murit nuk të dërgon në njohjen e sendave. Për shembull, i tha dy mënyra, mënyra e shikimit të qëndërit të njohja, mënyra e ndëgjimit të qëndërit të njohja, po është edhe një mënyrë tjetër që atë qëndet deri të njohja e sendave, dhe me thonë e diturisë të sendave, është arsye shëndosh. E arsye e shëndosh e thëtë se është e pa tjetër, dhe me thonë, është detyr, është obligim, është e domosdoshme që Zoti ekziston, gjëse Zoti e ka krijuar këtë botë, sepse kjo botë ndryshon dhe ai cili ndryshon ka nevoj për ati cili e ka qu me ndryshu, dhe ai cili i ka ndryshuar këtë botë në që shohim na, është Allahu Teala. L'imam Abu Hanifa, que Allah l'agré, il avait cette habitude. Il voyageait beaucoup pour répliquer aux personnes égarées, aux groupes égarés. L'imam Abu Hanifa, parmi le débat qu'il a fait, il a fait des débats avec des personnes athées. On les appelait à l'époque « Ad-Dahriya ». Ils disaient « Il n'y a rien après la mort. La mort nous terre. Il n'y a pas de jour du jugement. Nous serons anéantis. » Une fois dans un voyage, pour le rencontrer, faire un débat avec eux, il est devenu tout seul. Et ces Dahriya, comme ils les dévoilaient tout le temps, ils montraient leurs défauts, leurs mauvais égarements, ils voulaient les tuer. Il a dit, l'imam Abu Hanifa, il a dit, répondez à cette question, puis faites ce que vous voudrez. Ils répondirent, d'accord. Il leur demanda, très bien. Tash po folë për një histori me Ebu Hanifën, radiallahu anë. Ebu Hanifja, i si dini, është, dhe me thonë, i cili e ka bon me dhejben Hanifi, dhe me thonë. Dhe Ebu Hanifja ka bon disa debate në jetën e ti, me jo muslimant. Dhe ka ndodhë që ka bon debate me njerës që ka e kanë muhuar ekzistencën e Allahut. Një prej grupave që kanë muhuar ekzistencën e Allahut e kanë emrin quhen Ad-Dahriya. Dhe ka bon debat me ato, pse dëmi njerë e ankon në vetëmi, dhe më thonë i vetëm, dhe kanë ardhë ato të ki, dhe ki, ato janë nervozu se ki vazhdimisht i ka kundërshtuar. Ka dhënë argument që e ja prish atë ideologjitë e tyre, dhe këto kanë orë të Ebu Hanifja, dhe me thonë, me shpota, dhe kanë orë për me fulme ata, kanë dosh me vëro. Kanë dosh me vëro se qaq janë nervozu se ke pja prish ideologjitë e tyre, dhe njerës të në nuk shkojnë me ndje këto dahrijet, këtë sektë, atëre kanë dosh me vëro Ebu Hanifjen, dhe Ebu Hanifja para se ato ta vërosin, shka ka thonë, i ka thonë,
Përgjigjuni kësaj pyetje, pastaj bëni çfarë të doni. Dhe ato kanë thonë në rregull, dhe tash kanë thonë për pyetjen edhe përgjigjen e tyre. Ils ont dit d'accord, il leur demanda: Que diriez-vous si un homme vous disait: J'ai vu un bateau tout chargé de marchandises pris dans une tempête qui l'entourait de vagues et de vent de toutes parts, ce bateau dans la mer, plein de vagues. Puis il a dit: Mais ce bateau continuait son chemin tout droit, sans qu'aucun capitaine ni aucun équipage ne le dirige. Est-ce que la raison accepte cela? Ils leur répondirent: Non, c'est quelque chose que la raison n'accepte pas. Un bateau sans capitaine, sans équipage, puis comme ça, il continuait bien sûr, même s'il y a des vagues, il n'y a pas un capitaine, on n'accepte pas. Po thot, do më thonë, kër i ka thonë Ebu Hanifja këtenve ateistave, se ja banjë, ja parashoj një pyetje, dhe pastaj banjë shka të doni me mua, këto kanë thonë në rregull, shka pyetja, ka thonë Ebu Hanifja, çfarë do të thëshit nëse një burë do t'ju thështe? Unë e posh një varkë të ngarkuar me mallra, të kapur në një stuhi që e rrethoj me dallgë dhe e herera nga të gjitha anët, por kjo varkë vazhdoj rrugën e saj drejt, pa asnjë kapiten apo ekipazh duke i drejtuar atë. A e pranoni arsyeja të ketë? Në më thonë një varkë që midis detit, me këtë dogët, me këtë stuhit, me këtë hererët, që e qojnë gjatën shmajt, a e pranoni ti se shkon drejt anija, në më thonë varka, drejt në rrugën e saj? Këto u përgjigjën i thanë, jo, është gjithka që arsyeja nuk e pranon. E pasaj vazhdon e Buanifja kundër përgjigjet dhe Uxha dhe na spjeguje. Quand ils ont dit non, on n'accepte pas ça, il a dit, ya subhanallah, la raison n'accepte pas qu'un bateau navigue sans équipage ni capitaine pour le diriger. Comment la raison accepterait que ce monde existe compte tenu de ces états changeants, des bouleversements et de situations de la multitude des composants sans créateur? Son créateur qui le préserve. Alors quand ils ont entendu ça, ils se retrouvèrent tous à pleurer, ils ont jeté les épées, puis sont entrés en islam, ils ont annoncé qu'ils quittent leur mauvaise croyance. L'imam Abu Hanifa, qu'Allah l'agré, il est très connu par la force. Il expliquait très bien, détaillé la croyance islamique, avec les arguments et les preuves rationnelles, et les preuves traditionnelles. Atëherë kur thanë këto ateistët kur përgjigjën Ebu Hanifës, Ebu Hanifja ju tha subhanallah. Nëse arsyeja nuk pranon që një varkë të lundroje pa një ekipazh apo kapiten për të drejtuar, atëherë si të ta pranonte arsyeja që kjo botë ekziston duke pasur parasysh gjendjet e saj në ndryshim, trazirat e situatëve dhe morin e përbërësëve, në vetën komponentësh, të saj, pa një krijus, pa një qenje që e ruan atë. Kur e ndëgjuan këtë, atëre ateistët filluan të qojnë dhe e tërhoqën, dhe me thonë, ato shpatet e tyre nuk e kanë vëro Ebu Hanifën, plus asaj e kanë pranuar islamin dhe thëtë se Ebu Hanifja është njohur të këdjetartë si një dietar i cili është i fort në të argumentuarën e ti dhe ka bon debate me ju muslimant dhe thot se dhe me thonë se Ebu Hanifja kanë i njohur lidhje me diturin e ti në besim dhe ka mbrojtur besimin të pastër të helisunetit dhe ka argumentuar me arsye të shëndosh plus me mënyrën tradicional, dhe me thonë me tekst Kur'anit Kerimit dhe me tekst të hadithet të pejgamberit alayhi salatu wa salam. Allahu subhanahu wa ta'ala a dit dans surat Ar-Ra'd: Wa huwa allazi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli as-samarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar
Inna fi zalika la ayatin li qawmi yatafakkarun. Ce verset nous pousse à méditer, réfléchir. La signification de ce verset est celui qui étend la terre et y place montagnes et fleuves, et de chaque espèce de fruit, il y place un couple à parier. Il fait que la nuit recouvre le jour. Voilà bien là des preuves pour des gens qui réfléchissent. Quand tu regardes, il y a la pluie qui fait pousser des plantes. Il y a tout ça, ça te pousse à comprendre qu'il y a un créateur qui domine ce monde. Uja e ka lezuar një ajet Kuranit, Allahu Teala thot në surën Ar-Ra'd, kuptimi i ajetit është dhe është ai, do të thonë Allahu Teala që e shtrin tokën dhe aty vendos male e lumenj, dhe nga çdo lloj fruti vendos aty një çift. Ai bën që nata mbulon ditën, ja prova për njerëzit që mendojnë. Do të thonë këtu kemi argument, kemi prova që Allahu Teala ekziston për ato të cilën mendojnë, logjikojnë dhe përdorin arsyen si duhet me përdorur. Méditez sur la terre. La terre reçoit la pluie. C'est la même source, c'est du ciel, le même d'eau, et puis elle reçoit la chaleur du soleil, la même chose. La même eau, le même soleil, et puis la terre pousse des plantes différentes, de leur nature différente, leur forme différente, leur parfum différente, leur utilité, leur spécificité. Alors qu'on sait que la terre est la même et que l'eau est la même et le soleil est la même. Alors le soleil est la même, la terre est la même et l'eau est la même. Ça donne le même fruit toujours dans tous les endroits. Mais non, on regarde autre chose. Il y a un créateur qui domine ce monde. Pasato ja meditoni në tokë e cila e merë ujin të njëjtë. Në më thonë, shihi be, shihi njëjtë, në më thonë, njëti uj, ben tokë, thët dhe i njëti dil, i nëzën, në më thonë, nëzën tokën. Po me gjithat, frutat që rritën pastaj, nga toka, ndryshojnë nga shia me styre, nga gjyra, nga natyra, nga forma, nga parfumin, nga dobija, dhe nga specifika e tyre. Ndërsa e dim, se toka është e njëjtë, dhe se uji i cili ka ujitur tokën është i njëjtë dhe që dilli i cili ka rrezatu në tokë është i njëjtë. Dhe kjo na tregon, edhe kjo domethënë është argument, është provë që Allahu Teala ekziston. Une fois j'étais en train de discuter avec un athée, moi. Il m'a dit pourquoi tu fais la prière, tu as... J'ai dit j'adore mon Seigneur qui m'a créé, qui t'a créé. Je lui ai dit qui t'a créé, il m'a dit non. C'est mon père qui m'a créé et c'est ma mère qui m'a créé. Je lui ai dit non. Ni ton père, ni ta mère. Le créateur, c'est bien ses créatures. Quand il y a le rapport ton père avec ta mère, il ne sait pas si elle va tomber enceinte. Quand ta mère était enceinte de toi, elle ne sait pas si tu es un garçon ou une fille. Et peut-être ta mère, elle souhaitait une fille, tu es un garçon. Et peut-être ta mère, elle souhaitait que tu aies 1m80, tu aies 1m60. Peut-être toi, tu souhaites qu'il y ait des yeux bleus, tu as des yeux noirs. Peut-être alors ni toi, le créateur, ni ta mère, le créateur, ni ton père, le créateur, sont tous des causes. Et c'est lui qui a créé les causes, c'est le Seigneur du monde. Il sait bien ses créatures. Peut-être une histoire ici qui est dure. Thot se një dit e ka folur me një ateist dhe ka thonë, Ozha ka thonë se Zoti është krijuesi i jot. Është krijuesi jam, dhe më thonë është krijuesi i jot. Si kohë është të debit? Il a dit, il m'a dit pourquoi j'adore mon Seigneur. Ta prière, voilà. Kapitur, më falni, kapitur, më thonë ai ateisti pse folë namaz, ka thonë folë namaz për krijuesin tem, dhe më thonë edhe krijuesin tëndë, dhe ke u ka përgjigjur ateisti, i ka thonë ju, krijuesi jem është baba jem, dhe më thonë, dhe Ozha u ka këndër përgjigj duke thonë, ju, baba jo, as nana jote nuk keni të krijuës, po krijuësi është Zoti, se tona i ka thonë disa argumente,
ka thonë, në kur baba ka bon mardhonje me nanën tonë, nuk e ka ditë se ajo nana jote ka me ra shtatë zonë, kurse Allah të ala ka ditë. Kur nana jote ka mbet, në më thonë, shtatë zonë, nuk e ka ditë se ka mbet shtatë zonë, po Allah të ala ka ditë. Kur e ka ditë nana jote tona se anë shtatë zonë, në ashtë ka doshë që te ki synë të verda, për shimbull, apo të gjelbër, po ajo se ka ditë. Në ashtë dolin synë të kafta. Po edhe plus asoj thot, nana jote në ashtë ka doshë që te ti kesh 1080, por te ki dolë 1060, nuk i rritë ma shumë. E kështu me rollë, dhe me thonë, se Allahu Teala i din të gjitha, e Allahu është krijuesi dhe domethënë kuptimi domethënë diturinë që e morëmi rreth çkes ngjarje është se një nan njerëz nuk krijuam asgjë, por Allahu Teala është krijuesi i jon, krijuesi prindërat tan dhe se baba nona janë shkaqe, domethënë shkaku për me arrit deri në të një fëmijë. Dhe çka bëmë na domethënë na bëmi shkaqe, për shembull sikur hapi, nëse dikush merr një hap, një dafalgan se i vetëm krija, ajo dafalgoni nuk e krijon shërimin, por Allahu Teala e krijon shërimin. Domethënë dafalgoni janë vetëm një shkak për të e merr dafalgonin dhe shpreson se Allahu me këtë dafalgan ta lehtëson kënë dhimbje. Po mund të dikush me mur dafalgonin e me dhim krija, ai tjetri mos me mur dafalgonin dhe mos shëruk mos me dhim më krija, sepse të gjitha krijesat, të gjitha krijimi është i takon Allahu Teala. L'imam Shafi'i, qu'Allah l'agré, on lui a demandé la preuve rationnelle de l'existence de Dieu. Il a dit, la feuille du mûrier a une odeur, un goût et une couleur unique. La feuille du mûrier, cette petite bête qui fait du soie, cette petite là. Il a dit, cette feuille du mûrier a une odeur, un goût et une couleur unique. Si la gazelle en mange, elle produit du musc. Vous savez, le musc, c'est du parfum, c'est le meilleur parfum, le musc. Le gazelle, quand il mange de ça, ça se produit sur son ventre une boule. Au début, c'est du sang, ça transforme en musc. Le gazelle, il cherche un rocher, il frotte son ventre, puis ça tombe le musc. C'est le musc naturel, le meilleur parfum. Il a dit l'imam Shafi'i, je répète, la feuille du mûrier a une odeur et un goût et une couleur unique. Si la gazelle en mange, elle produit du musc. Si le ver à soie en consomme, elle produit de la soie. Et si le chameau en consomme, il en sort de excréments, des selles. Et si la chèvre en consomme, elle produit du lait. Qui a créé tout ça? C'est Allah subhanahu wa ta'ala. Tout ça, ça prouve l'existence du Créateur qui s'appelle Allah en arabe, qui s'appelle Dieu en français, qui s'appelle God en anglais. Dieu, c'est lui qui a la divinité. Dieu, c'est lui qui est le Créateur. Allah. Thot se kur e kanë pyetur Imam Shafiun për një argument që Zoti ekziston, ai e ka sfiguar me këto terma. Ka thonë, është transmetuar deri te na që Imam Shafiu ka thonë, gjithja, dhe me thonë fleta, e manit, manit nëse dikush nuk pe kupton në gjuhën letrare, është kupina, dhe me thonë lisi kupinëve, kupinët, dhe me thonë kjo manit, dhe me thonë lisi i kupinave. Gjithja e manit, thotë, ka një erë, shije dhe ngjyrë të vetme. Nëse gazela e ha, gazela është një dhi e egër, shka jeton në për Afrikë, për shembull. Nëse gazela e ha, prodhon mysk. Mysk është një lloj parfumi, shka e ka erën e mirë. Thot nëse krimbi i mendofshit e konsumon, dhe me thonë, qatë gjith, prodhon mendafsh. Nëse e ha, deveja delja shqicja. Dhe nëse dhija e ha, prodhon qumsht. Dhe mund të gjitha këto na të regon, na argumentojnë që Allahu Teala është ai i cili prej një gjithë, prej një fletë të njëjtë, e cila e ka njëjtën herë, njëjtën shije dhe njëjtën ngjyrë, dolin lloj-lloj sendave, si qumshti, si mendofshi, si mysku, apo si jashqicja. Edhe kush i ka krijuar këto, është Allahu Teala, as deveja nuk e krijon, as krimbi, as gazela, po
as devija. Kjo dhe më thonë është argument që Allahu Teala ekziston. Dhe tha u gjatë se kush është ai që ekziston është Allahu. Allahu dhe më thonë është emri Allahut në gjuhën arabe, kurse në frengisht i thumi Dieu, e tha englisht God, por edhe Shqip i thumi Zot. Avec et grâce à une ressemblance, grâce à une saine réflexion. Regardez, je veux vous dire, alhamdulillah, la raison soutient notre religion. La raison et les preuves rationnelles prouvent de la véracité de l'islam. Dites alhamdulillah, Allah vous a donné le meilleur bienfait, l'islam. La croyance islamique, c'est la croyance qui ne contredit pas les preuves rationnelles. La personne, quand il réfléchit sainement et il médite au sujet des créatures, il arrive à une conclusion que le Créateur ne ressemble pas à ses créatures. Le Créateur de ce monde, Allah, ne ressemble pas à ce monde. Po thot Uxha, thuani elhamdulillah, sepse Allahu Teala ja ka dhënë mirësinë më të madhe që e keni në jetën e juaj, është Islami. Mos harroni se mirësia më e madhe nuk është fëmijët e tan, apo forca jote, apo bukuria jote, apo pasuria jote, po mirësia më e madhe është Islami që e kije, dhe arsye është ndosh kjo është fuqia e Islamit, sepse edhe pse njerëzit pranojnë Islamin, edhe feja që njerëzit pranojnë me mos, kundër tjera feje, është Islami, pse feja Islami e pranohet me mos, sepse arsyeja është ndosh vazhdimisht e tregon vërtetësinë e Islamit. Domethënë kur arsyeja është ndosh nuk e kundërshton me çka Islami na vjen. Domethënë para ka marrë me konfirmu çka ai i cili ju flet për Islam antu thon. Nëse vjen një herë dikush ju thot diçka dhe arsyeja është ndosh e kundërshton atë thënien e tyre, atij domethënë ka gabim ai i cili antu ful. Ju Islami, ko gabima i cili janë të imësu, e ju Islami, dhe mësë haroni se nëse dikosh donë me kuptu me arsyën e shëndosh, edhe arsyën e shëndosh është një nga mirësi që Allah të ala në ka dhonë, dhe fol arsyën e shëndosh, nëse dikosh mediton, e kupton që Allah të ala është kryusi i kësoj bote dhe shkako në të, plus asoj, e kupton që Allahu Teala nuk ka asnjë ngjashmëri në çfarë do mënyrë me krijesat e tij, domethënë me botën dhe me shkakon e tij. La raison dit deux êtres semblables, tout ce qui est possible à l'un est possible à l'autre. On se ressemble. On a des choses communes. Ce que tu acceptes comme attribut, comme moi je te ressens, j'accepterai cet attribut. On se ressemble. J'accepte la maladie comme attribut. Toi, tu me ressembles, tu accepteras la maladie. Parce qu'on se ressemble. Moi, j'accepte la faiblesse. Toi, tu me ressembles, tu accepteras la faiblesse. Moi, j'accepte la faim. Tu me ressembles, tu accepteras la faim. Moi, j'accepte comme attribut l'impuissance. L'ignorance, tu accepteras le même attribut, parce qu'on se ressemble. La raison dit, deux êtres semblables, tout ce qui est possible à l'un est possible à l'autre. Si Dieu nous ressemble, il accepte le même attribut, et c'est lui qui accepte la faiblesse, l'impuissance, la faim, comme attribut, ne mérite pas d'être adoré. Alors, Dieu ne ressemble à rien. Vous avez vu l'argument rationnel. Avant de dire Dieu a dit, le preuve rationnelle, Dieu ne ressemble à rien. Parce que si Dieu me ressemble, il acceptera la mort. Si Dieu me ressemble, il acceptera la fin. C'est impossible au sujet de Dieu. C'est lui qui accepte la fin, la mort, la faiblesse, la maladie, ne mérite pas d'être adoré. Que Allah t'aide. Tash në të full për arsyën e shëndosh. Se thamë na se Allah Teala nuk ka ngjashmëri me krijesat e tij. Në çfarë do mënyrë
në çfarë do mënyrë që çasht, Allahu Teala nuk ka ngjashmëri me krijesat e tij. Dhe tha në të vërtetë, dy qinje të ngjashme, gjithçka që është e mundur për njërin, është e mundur për tjetrin. E thonë ai ato shembull, tha, nëse çka është e mundur për shembull për juve, është e mundur që të lodheni apo edhe është e mundur për mua, domethënë vetja ime me veten e juaj është e imi të ngjashëm apo imi trup, kemi dy duar, kemi dy komb, e kemi një fytyrë, domethënë kemi një lloj ngjashmëri. Dhe çka është e mundur për juve, është e mundur për mua. Çka është e mundur për juve, është e mundur për juve, tham, lodhësia. Apo është e pranuar edhe për veten time, lodhësia. Është e mundur dhe është e pranuar për juve që të keni me vdekni dete, edhe është e pranuar për veten time dhe është e mundur dhe ka mendoll se edhe unë kam me vdekni dete. Është e mundur për juve dhimbja. Është e mundur për mua dhimbja, është e mundur për juve jo dituria, pa dituria, domethënë ignoranca, dhe imi ignorant në disa çështje, imi ignorant, domethënë nuk kemi dituri të filla në plot çështje, po është e mundur për juve, është e mundur për veten time. Pse? Sepse është një lloj ngjashmëri mes juve dhe mes vetes time. Dhe për këtë arsye kjo është një argument, sipas arsyes që Allahu Teala nuk ka asnjë ngjashmëri me krijesat. Sepse nëse dikush thot se Allahu Teala i ngjon krijesave, qoftë vetëm me një cilësi, çka është e mundur për krijesat, ishte e mundur për Allahun Teala, çka është e mundur për krijesën, është e mundur për krijesën që ta asgjësohet, që mos nuk të ekzistoje. A është e mundur për Allahun që të mos të ekzistoje apo që të asgjësohet? Jo, nuk është e mundur. Apo me këtë njeriu e argumenton që Allahu Teala nuk ka asnjë ngjashmëri me krijesat pa folur me një tekst Kur'anit. Se plus asaj tona ka argument kuranor, ka argument haditheve e kështu me radhë të dietarëve, po këto e dhan një argument të arsyesh të shëndosh për mi shpjeguar njerëzve se Islami nuk kemi marrë në mal, po kemi marrë të njerëz të ditur që i e përdorin logjikën e tyre, e përdorin arsyen e tyre dhe çdo sen që na kanë mësuar këto dietarë edhe këto xhallor si urzha që keni këto në pran, nesh, e kanë mësuar drejt edhe na kanë mësuar dhe na kanë shpjeguar vazhdimisht duke përputhur fjalët e ti janë të përputhura me arsyen e shëndosh, vazhdimisht, kur nuk kundështohen. Celui qui change d'un état à l'autre a besoin de qui le fait changer d'un état à un autre. Ai cili ndryshon thot prej një gjendje në gjendjen tjetër, ka nevojë për atë i cili e ka bërë që të ndryshojë prej një gjendje në gjendjen tjetër. Celui qui est localisé dans un endroit ou dans une direction est nécessairement un corps. Ai cili është i lokalizuar, ai cili vetë qëndron në një vend apo në një drejtim, është domosdoshmërisht është trup. Alors le corps a besoin de qui lui donne cette limite là, cette quantité là, cette longueur, cette largeur, cette épaisseur, et cela ne fait aucun doute pour celui qui utilise sa raison sainement. Alors Dieu n'est pas un corps. Pourquoi le soleil ne mérite pas d'être adoré? C'est un corps. Qui a donné l'épaisseur du soleil, cette forme au soleil? C'est son créateur. C'est lui qui est un corps, il est limité. Il a besoin de quelqu'un qui lui a donné toute cette dimension. Alors, notre Seigneur n'est pas un corps. Et Allah subhanahu wa ta'ala a dit, laïsa ka mislihi shay. Rien n'est à lui. Vous voyez, la raison est avec nous et le Coran avec la raison. Il n'y a pas de contradiction. Alhamdulillah. Thot se that se tha se trupi ka nevojë për atë që ja jep këtë kufi, këtë sasi, këtë gjatësi, këtë gjerësi, këtë trashësi. Kjo nuk ka dyshim për ata që e përdorin arsyen e tyre të shëndosh. Sepse trupi e ka një gjatësi, një gjerësi, një trashësi, një sasi. Edhe thot pse na nuk e besojmë se dielli është Zot, sepse dielli është një trup. Dhe kur është trup, dielli ka një trup. Pse është i rrumbullak e nuk kanë katror? A keni vetë në juaj një herë pse dielli është rrumbullak e ju katror? Pyet për gjashtë thjesht, sepse Allahu Teala ka dorë që ai është rrumbullak e ju katror.
A ka mundur më konë 4 orë? Ka mundur më konë 4 orë? Po Allahu Teala e ka specifikuar me këtë formë që ta është i rumbullakt. E pse nxen diellin nuk ftoft? Sepse Allahu Teala ka specifikuar me nxehtin e ju me ftohtin. Do me thonë, dilli është argument që Allahu Teala ekziston. Dhe dilli si është trup, e dimi se nuk është zot, sepse trupi ka nevoj për ati cili ja ka kufizu këtë trup. Ja ka dhënë këto dimensione që e ka, si për shembull diri që është i rumbullakt me ato dimensionet e tyre dhe ato karakteristikat e tyre. Atëherë, e pranojmë na me arsynë shëndosh se Allahu Teala nuk ka një trup, as i prekshëm, as i paprekshëm, plus asoj, vërtetojmë këtë me një ajet kuranor, arabisht, Allahu Teala ka thonë, lej se këmi thri shej, që e ka kuptimin, as gjonë sa është sikur aj. Në më thonë, këto po dhe parimi i islamit është që na nuk e murë me thamë fejën të loj njëri, po feja jonë është e pastër, feja jonë në mëson me arsyet shëndush se Allahu Teala nuk i përngjët krijesave, plus asoj vjen teksti i Kur'anit me konfirmu këtë, dhe kur asniherë një tekst kuranor nuk e këndëshon arsyen, dhe arsye shëndush kur nuk e këndëshon një tekst kuranor apo një hadith të pejgamberit alaihi salatu wasalam. Allahu Teala di, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. C'est-à-dire, absolument rien n'est pareil à lui et il est celui qui entend et celui qui voit. Allahu Teala ka thonë në Kur'an që ka cekur ajetin, kjo ajet e ka kuptimin asgjë, absolutisht asgjë nuk është si ai, ai është që dëgjon, do të thonë dëgjuesi dhe ai është shikuesi. Allahu subhanahu wa ta'ala a di وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ, ce qui signifie et il n'a strictement aucun équivalent. Allahu Teala ka thonë që kuptimi ajetit që e ka cekur është dhe ai nuk ka absolutisht asnjë të barabartë. Allah subhanahu wa ta'ala a di وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, ce qui signifie Allah a les attributs qui sont exempts de toute imperfection e il est al-aziz al-hakim. Allahu Teala në një ajet kuranor ka thonë që kuptimin e ka, Allahu i ka cilësi të përsosura dhe ai është al-aziz al-hakim. Allahu subhanahu wa ta'ala a di fala tadribu lillahi al-amsal inna Allah ya'lam wa antum la ta'lamun, c'est-à-dire n'attribuez pas de ressemblant à Allah. Certes, Allah sait votre devenir et vous ne savez pas. Allah tous ces versets prouvent bien que Allah ne ressemble à rien. Rien n'est tel que lui. Allah Teala ka thonë në këtë ajet që ka cekur oxha, kuptimi i ajetit është na mos i jepni ngjashmëri Allahut, me siguri Allahu e di të ardhmen tuaj dhe ju nuk e dini. Dhe të gjitha këto ajete që ka përmendur Oxha dhe që kemi përthyrë në gjuhën frangë dhe në gjuhën shqipe, janë argument që Allahu Teala nuk ka ngjashmëri me krijesat në asnjë mënyrë të mundshme, do të thonë në asnjë lloj mënyre. Allahu subhanahu wa ta'ala est le créateur des endroits. Il existe avant l'existence de tous les endroits sans en avoir besoin. Allahu Teala është krijuesi i vendave. Ai ekziston para ekzistencës së të gjitha vendave, pa pasur nevojë për të, dhe këtë fjalë që e tha Uxha e ngjini në Mevlut, që e lexuan shqiptarët gjatë manifestimit e përkujtimit e lindjes së pejgamberit Ali sallallahu alaihi wasallam. Merrni flesh, shfletoni pak e shihni këtë fjalë. Jo bukfalish shton, po një, domthonë kuptimi i fjalës që e tha këtë e ngjini në Mevlut. Allah subhanahu wa ta'ala a créé les endroits et après à les avoir créés, il est tel qu'il est de toute éternité, c'est-à-dire sans endroit. Thaouja i krijoi, do të thonë Allahu Teala i krijoi vendet dhe pasi i krijoi ato, do të thonë pasi i krijoi vendet, ai është ashtu siç është i përhershëm nga përjetësia, do të thonë pa vend. I ka ekzistuar pa vend para si i ka krijuar vendet, mbasi, do të thonë pas krijimit e vendave, prapa është si që ka qenë, gjithmonë, pa vend. Sepse nëse ishte ndryshe, dhe me thonë, bëhet një loj ndryshimi, dhe ndryshimi e thamë është cilësi e krijesave, që se e kemi cekur maherët se ndryshimi është argument që te je krijes.
Celui qui existe dans un endroit, il a besoin de cet endroit. Et celui qui a besoin ne mérite pas d'être adoré. Il est impuissant. L'existence de Dieu est indépendante de l'endroit, indépendante du temps. Il a créé l'endroit, il a créé le temps. Et Allah subhanahu wa ta'ala a dit, خالق كل شيء إليه كرياتور دو تو والله خلقكم وما تعملون قل الله خالق كل شيء الله كرياتور دو توت شوز الله n'a pas besoin de l'endroit. Nous sommes de corps, nous avons besoin de l'endroit pour exister. Allah n'est pas un corps, il existe sans espace, sans place. Fatouja se vindi a i cili është në një vend, sikur nasha imi në një vend, do me thonë ka nevoj për atë vend. Për këtë arsye, thomi se Allah Teala nuk është me një vend, se me thonë se Allah është me një vend të caktuar, do me thonë se i vjen se Allah Teala ka nevoj për atë vend. Por a i cili ka nevoj, është i mangët, nuk është i plotfuqishëm, nuk është i përsosur. Na thamë se Allah Teala i ka cilësi të përsosura, të përkryhëra, edhe nëse dikush ja cilëson Allahu Teala vendin si cilësi, atëre antu i ja cilësu një cilësi të mangët Allahut, edhe nuk kanë të thonë se Allahu është i përsosur, sepse thamë, nëse është me një vend dikush, dhe me thonë ka nevoj për atë vend. Dhe nevoja të regon, nevoja nuk i takon hynis, dhe me thonë që të ketë nevoj. Allahu Teala nuk ka nevoj për askën, na kemi nevoj, për Allahun Teala, edhe kemi nevojë domethënë për sende të ndryshme. Dhe i ceki disa ajet kuranor, të cilët janë argument se Allahu Teala është krijues, domethënë se ai ka krijuar gjërat, ai ka krijuar domethënë ato që kanë hyrë në ekzistencë, Allahu Teala i ka krijuar dhe ne nuk krijojmë asgjë. C'est quoi la différence entre nous les musulmans au sujet de Allah et les autres non musulmans au sujet de Dieu? Il y a beaucoup de non-musulmans qui disent « Ah, nous croyons à l'existence de Dieu. » Mais nous croyons à l'existence de Dieu, mais on attribue Dieu par des attributs parfaits, dignes pour lui. Eux, ils attribuent Allah par des attributs imparfaits. Ils ne sont pas dignes pour Allah. Nous croyons Allah existe, mais il ne ressemble à rien. Eux, ils croient qu'Allah, Dieu existe, mais il existe, il est un corps. Les chrétiens, ils disent Dieu c'est un corps. Les juifs, ils disent Dieu il est assis sur le trône. Nous disons Dieu il a créé le trône, n'a pas besoin du trône. Dieu a créé les cieux, n'a pas besoin des cieux. Dieu a créé le temps, n'a pas besoin du temps. Il n'a besoin de rien. Tout le traduit. Thotë çka ndryshimi ndërmjet besimit tonë musliman dhe besimit ju muslimanëve, si për shembull katolikët apo jahudit apo të tjerët. Ato të cilën edhe këto, ato njerëz që nuk janë musliman, po në vetveten e tyre thonë se besojnë në Zot. A me vet katolikin thotë edhe unë besoj Zotin, me vet jahudin edhe ai thotë edhe unë besoj Zotin, apo me vet muslimanin edhe ai thotë unë besoj Zotin. Çka ndallimi ndërmjet neve dhe atyre? Dallimi është sepse na besojmë se Allahu Teala i ka cilësi të përsosura, thamë, të përkryhëra, pa asnjë mangësi, dhe të gjitha cilësitë e Allahut janë të denja për ta. Kjo është e rëndësishme, kjo fjalë, se cilësitë e Allahut Teala janë të denja për ta, shumë e rëndësishme. Sepse ka cilësi të denja për njeriu, po jo të denja për Allahun. Për shembull, më kanë shumë inteligjent, është e denje për njeriu, ama nuk i thumë Allahu Teala është shumë inteligjent. Thumë Allahu i din të gjitha. Domethënë Allahu i ka cilësi të denja për të. Dhe kurse ju muslimanë si katolikët apo jahudit besojnë se Allahu Teala i ka cilësitë edhe ja i besojnë disa cilësitë që janë nuk janë të denja për Allahun, janë të meta dhe nuk i takojnë Allahu Teala ti ketë që këto cilësi, si për shembull, ja cilësojnë trupin, si këto krishterë duke thonë se Isa është Allahu, apo këto jahudit kur thonë se Zoti është ulur mbi arsh, mbi frën, edhe kjo është cilësi e krijesave, dhe më thonë është një cilësi e mangët, edhe na musliman nuk e pranujmë ketë, as me arsyet shëndosh, po as me tekst kuranor, dhe as me tekst, dhe më thonë, nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, se thamë se ne i besojmë se Allahu Teala nuk ka asnjë ngjashmëri
me krijesat. Ai i cili ja cilësën Allahut njën cilësi të krijesave, ka dorë për islamet. Dhe më thonë, nuk kanë shmo musliman, sepse ka përngjasu Allahun dhe kjo është besimi i jo muslimanve. Tous les musulmans, ils lisent surat al-Ikhlas. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Qu'est-ce que veut dire samad? Allahu samad. Allahu samad, c'est lui qui n'a besoin de rien et tous ont besoin de lui. C'est ça. Al-Samad, tous, ils ont besoin de lui. Et lui n'a besoin de rien. Toi, moi, le trône, le soleil, la lune, sans l'endroit ne peuvent pas être existés. Parce qu'ils sont des corps. Allah n'a besoin de rien, n'est pas un corps. Existe, son existence, dans le non-commencement et dans la non-fin, sans endroit, sans place. Louange à Allah. Subhana. Apprenez bien la signification Allahu Samad. Tous ont besoin de lui et lui n'a besoin de rien. Antë e shpjeguar Hoxha thot se shumica e njerëzve muslimanë e din, do të thonë kanë njohuri rreth, do të thonë e din përmendsh surën që ai na e thumit të shqiptar të kulu Allahin, do të thonë surën El-Ikhlas. Ajeti para është domethënë kul huwa Allahu ahad, thuaj Allahu është një. Allahu samad i vjen as-samad. As-samad është një nga emrat e Allahu Teala, i cili kuptimi i tij është që Allahu nuk ka nevojë për diçka, kurse të tjerët, domethënë të gjitha krijesat kanë nevojë për Allahun. Po kur thumi kemi nevojë, domethënë kemi nevojë për çdo lloj sendi që kemi të bëjmë. Edhe çerpikën duhet ke lëvizur, domethënë te çerpiki i syrit, lëvizja çerpikit të syrit, edhe për lëvizjen e çerpikit të syrit kemi nevojë për Allahun Teala. Dhe kemi nevojë për Allahun Teala në çdo rast, në çdo moment të jetës sonë. Kurse Allahu Teala nuk ka nevojë për asgjë. Dhe plus asaj tha Hoxha se Allahu Teala se na si krijes kemi nevojë, domethënë pa vendin nuk kishmi ekzistuar, sepse na ekzistojmë, sepse na jemi trup dhe trupi domethënë është në një vend të caktuar. Kurse Allahu Teala nuk është trup dhe nuk përcaktohet as në vend, po as në ku. Sepse ai është i cili ka krijuar vendet dhe ai është i cili ka krijuar kohën. Plus asaj tha Allahu Teala është pa fillim shmëri, është nga domethënë e ka cilësinë të pa fillim shmërisë, domethënë pa fillim, ankon ekziston pa vend, i përhershëm pa fillim pa vend. Dhe i përreshëm pa fund pa vend. Kjo shka e ka cekur Hoxha se Allahu Teala ekziston pa vend, ka ekzistuar pa vend, ekziston pa vend dhe dhe të ekzistuaj pa vend. Kur thumi pa vend, dhe me thonë as për para, as mbas, as ndjathtas, as majtas, as nalt, larë që thume, as posht, as mbrenda kriesa, as mbrenda botës, as mbrendsin e botës, as jashtë botës. Nuk ko këto me imaginu, sepse nuk mundëni me imaginu, sepse Allahu Teala nuk imaginuat. Dhe çka ju parafiturën në mendjen e juaj, ta dini se është imaginat, dhe në mëndon imaginat është ka ju parafiturët në mendjen e juaj, është krijes e Allahut. E Allahut është krijus, atëre nuk mundeni me imaginu, dhe nuk imaginuat, për pranuat me vendoshmëri, me plot bindje, dhe kur asë njerë nuk duhet mu luhat. Se kjo është një parim prej parimet të islamit që Allahut e Allah e existon pa vend dhe musë që ju mashtroj këto të natë Macedonin, Kosovë, në Shkipri, Shavdalin, që shka thujnë Zotë janë nalt, Zoti është i ulur, Zoti, domethënë ja cilësojnë Allahu Teala me dhjetra cilësi të krijesave dhe kjo nuk i takon muslimanit me thon këto fjalë as mi besu, sepse ai i cili beson apo i thot këto fjalë me vetë dije, ka dalë për Islamin, Allahu Teala na ruajt nga këto besima të kuta që disa njerëz janë të shpërndo në për jetës sociale dhe në për xhamia në truet tona dhe në këto domethënë në Zvicër. Je clôture par la parole de l'imam Ali. Que Allah l'agré, il a dit كان الله ولا مكان وهو الآن على ما عليه كان. La signification Allah est de toute éternité, il n'y a pas d'endroit de toute éternité, il est maintenant tel qu'il est de toute éternité. Allah ne change pas, il fait changer. Nous,
peut-être 15 ans en arrière, 10 ans en arrière, nous étions différents. Après, on va être différents. Ce monde change. Allah subhanahu wa ta'ala est exempt de changement. Et chez nous, le musulman du Moyen-Orient, il répète cette phrase. Subhanallazi yughayyir wa la yataghayyar. Louange à celui qui fait changer, il ne change pas. Po thotë e përfundojmë do me thonë dersin me fjallën e Aliut. Aliut do me thonë është kushurin i pengamberit alihi sallat e sram, do me thonë gjali mingës i pengamberit alihi sallat e sram, anë prej djetarve matë mëdhej të sahabëve, do me thonë shukët i pengamberit alihi sallat e sram, shka ka thonë, për shka është e rëndësishme shka ka thonë, dhe është e rëndësishme se Aliu e ka thonë, sepse dimi është i njohur për diturin e ti. Ka thonë me kuptimi është, Allahu është nga përjetësia, dhe me thonë, është i përhershëm pa fillim. Dhe nuk ka vend nga përjetësia, dhe me thonë, nuk ka vend të përhershëm pa fillim. Dhe ai është tani si që ka qenë nga gjithë përjetësia, dhe me thonë, dhe Allahu Teala është ashtu si që ka qenë i përhershëm pa fillim. Dhe me thonë, Allahu Teala ai ka kryuar vendet? Po. Allahu Teala ka ekzistu para vendit? Po. Allah Teala mbasi ka krijuar vendet, a ndryshon? Jo. E mbasi nuk ndryshon, domethënë është pa vend. Po tash nëse dikush thotë po smuj me imagjinu, po normal se smuj me imagjinu, se Allah nuk imagjinohet. Po smuj me kuptua, pa smuj me kuptua, ka problemi jot, nuk ka problemi islamit, as problemi hoxhës, po ka problemi jot. Atëherë shikoje, domethënë arsyen tonë, atëherë shikoje domethënë mendimin tan dhe këshire për me kuptu. Por ai i cili ndryshon, tham, ka nevojë për atë i cili e ka qu me ndryshu. Dhe nevoja, tham, është argument se ti nevoja është argument se ai i cili ka nevojë nuk është Zot. Atëherë i vjen se Allahu Teala, masi na ja pranojmë si Zot, atëherë i vjen se Allahu Teala nuk ka nevojë. Dhe argumentuam porzit më herët me fjalën e Kuranit Allahu Samad, tham. Allahu Samad është Allah nuk ka nevoj për askan, kurse na të gjitha kemi nevoj për ta. Plus, me arsyt të shëndosh, atëhere i vend se Allah të ala ka egzistuar pa vend, egziston pa vend, dhe do të egzistuje pa vend, i përreshëm pa vend, dhe nuk përsaktuar më thash, as në ko, e as në vend, dhe mos haroni se të gjitha cilësit e krijesave nuk du të mja cilësuar Allah të ala në as një mënyrë. O Allah, fait que nous persévérions sur la croyance de vérité. Très bien. Pothat, o Allah, ban të mund, na ban të qëndrushëm në besimin e së vërtetës. Toi qui es le plus miséricordieux des miséricordieux. Ti që je më i mëshirshmi i mëshiruesve. Accorde-nous une forte ardeur pour soutenir cette religion. Na jep një fuqi të fortë për të mbështetur këtë fe. Par le degré du maître des envoyés, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, certes, tu y es sur toute chose tout puissant. Amin, amin, amin. Për hyrë të vlerës të mëndonë gradët të pengamirit alayhi sallallahu alayhi wa sallam, dhe thotë më fond, s'ka dëshim se te je i plot fuqishëm për shdo gjën. Amin, amin, amin. Adhoj u bekoft. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammad, وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم يا الله يا الله يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم إنا نسألك أن تحسن خاتمتنا اللهم أمتنا على دين الإسلام اللهم أمتنا على كامل الإيمان واعف عنا يا رحمن اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعينا دامعة من خشيتك يا رب العالمين لطف بنا ولطف بأولادنا واسترنا واستر أولادنا يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا الجنة بلا عذاب Nous demandons à Allah qu'il nous donne le paradis sans d'être châtié اللهم ارزقنا الجنة بلا عذاب واحشرنا تحت لواء النبي محمد عليه الصلاة والسلام وارزقنا شفاعته وارزقنا شربة من حوضه لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة
اللهم الطف بنا في الدنيا والآخرة وطف بأولادنا في الدنيا والآخرة واسترنا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين وارزقنا مرادنا من الخير يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Avec l'intention que Allah nous donne ce que nous souhaitons du bien, on va lire Al-Fatiha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نهلل ونصلي على النبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات رب اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات que Allah vous protège, que Allah vous donne ce que vous souhaitez du bien. بارك الله فيكم والسلام عليكم.